Iku mosha shkoj rinia. So e bukur tisha me Ato duar trokitje, ato vlerësime, thush, ore, a jemi ne, apo s'jemi ne? More ne ishim të gjalla aty, këtu në Got Talent shkohet me kërkesa, po? Njerëzit kërkojnë për të shku, për të paraqit talentin e vetë. Kurse neve na erdhë ftes. Dhe kur erdhi ftesa dhe ne u habitëm. Si, ne na thrasin, tha po, ju thrasin, me hotelin, me kretë të garantume. Na erë qudi, po edhe na erë shumë mirë, sigurisht se po. Ishte një përvoj për të cilën ndoshta vite do duhet të flasim, se ishte diçka e papërjetuar e papritur, në fakt, për shumë e bukur. Të kesh uri Agron Lakën, Adelina Ismailin, kur e pash edhe Elsa Lilën, Castro Zizon. Në më dhënë, automatikisht ti ndjesh një moral në vete, ku ka marrë dhunë. Dhe pavarësisht se ne e respektojmë vetë vetën dhe e dim kush jemi, ne kemi shumë respekt në rreth, në Pollok dhe më gjërë. Në qytetin tonë jemi aq shumë të vlerësuara sa që ne vetë nuk e dim se jemi aq. Kjo përvoj na bën, na shton moralin, na jep alamët e për guxim, vullnet, për të hecë për para. Ato duar trokitje, ato vlerësime, thush, ore, a jemi ne, apo s'jemi ne? More ne ishim të gjalla aty. Dhe me dhënë, me të vërtet ishte kënaqësi e dyanshme, që besoj se rallë kush e përjeton. Sidomos moshe e tretë kur flasim.